Это джова на интернет не трагим. Пальчев шум. Пофлетный вор. На не вещь, что воншме и румыниз, кашкун турчи. Зиза, бишле, ноте, дютре. Это курашку на турчи, кандал меджет грун, кашетит, это шкода дачком кедмен, это и казон ноте. Dhe kur kanë bërë më shku te hoteli i tyre, nuk ka autobus. Dhe e ka nalë një udhëtar të ati vetë banimit, si duket fshat ka qenë, edhe i thënë qëtë adres, hoteli, i thënë të largje për këti hotelit. Po qëka do të bëjë une, të shkomet këtu, që këmë me bo, i thotë, hajde bënë në mysafirimi. Një musliman, për e thretë një musliman shpit vetë. И тот, мартин, шпитон, на попадок, тайде, банам сафирим, и суски, и сока, кебет, читаш, хотерский, а на руку, да меня это, в топ, хайде то. Тот, шкова, тек ай, эда, кога, дику, нантор. Тот, куршкова, и шапак, медушим, мефрик, куям то шку, Mi po thot, kur mështinë në shpi, thot, veç e pash dere në hymje, se ishte terë, ka tundë. Thot, hyna mranda e pash, ishin dy gra, gruja vetë, nëna vetë, edhe 5 fmi. Kur pash ambient familial, pa kur hatu, u qetsu, se disha ku puna qënë kyjë. Edhe tha, në gostiti në shtrej një darkë, shumë solide, shumë modeste. Vreje që është fukara, s'ka shumë. Qa ka qëllun, shpi, ja ka qit edhe nuk i kalon, pa buk. Thot pasaj, kur ardh koha me flajt, u qu, dhe tha, na do qkëm me flajt tjetër ka, ju këtu kini me flajt. Na shtrej dyshekun, edhe vet dul. Kur bo më ngjezi, tha, dola, dhe po e këqyri, që te po kom mundësi me këqyri, shpin. Po këqyri, thot, për rrëth, Po e vrej se shpia ti ishte një dhom. Një dhom. Dhe atë dhom na i kishte lon neve. Nërsa vet kishte dal jasht. Kur dola jasht ta, pa shiqoj ku zot një, ku shkoja i zot i shpis. I shofët në borë në lisin e oborit me 5 fmi, me nanë dhe me gru, kanë ra me flajt. I kanë marë jërgonat edhe kanë dal në borë Tha ishin mërdhin fëmija Thot kur i pash u habita Dhe merë shumë keq Për ne fëmijt i ka mërdhin për jasht Edhe shkova tha Edhe për i tham ati Are you crazy? A i budala? A budali e? Qysh i ke qit fëmijt? Pse s'kalzove? Barën fëmijt i këshim lonë që të mranda Tha ma boni Jo tha, nuk jem krezi unë, nuk jem budal Po tha, kur ma tha fjallin A e më muslim, unë jem muslimen i shkrepi ftyra Unë jem muslimen Ti e tha rukëtar, you're a traveler E tha, unë si muslimen e kom obligim një rukëtar Mos me elon sokak, po du të mi dhon buk, mi qel konak Se ti e mësafir i Zotit, shpiteme Dhe na, si musliman, s'tlojmë jasht S't'këshyrim, a je musliman, a si je musliman A je i vendit tema, po vendit huj Qëtu ka qenë tradit edhe në vendin tonë në lazë Pleqë tonë, i kam vetë dhe i vetëni, pleqë dhe juj, të moqëmit Kanë mjë kalcu, që në konaket e ka tundit Ku ka trokit rukëtari Ka pyt, ku ka konakt Dhe se ka pyt aj që ka pas rendi me shu konak për rukëtart e rrugës Tradit e jonat e shqiptar kjo të rëgaj Nuk e ka pyt rukëtarin i ka e tje Pse ke ardhë ku e të shku Dhe i ka shtru buk, i ka dhon bujtin Ja ka ushqy kalin, e ka për cjell Nëse ka tregu, ka fol, aj i ka bëmabet Nëse jo, kur gjo s'ka pyt për pun private tje Thasjede e ti me në thonë neve, në jemi muslimen Tha gruja e nisi po kar Gruja këti Prej Rumunis
ishte kuomenje sa kanë dalë pre komunizmit Çaușescut, edhe kanë shku, kanë bodo pare, kanë shku me pa Turqin për ertë parë, kur njetë vetë s'kanë dalë, regjimi Jäger komunist. Tha i thash gruz, gruq, ka diti për këtë vetë këti njërit? Që qëfar feje? Që ka diti? I thash më kalzu dhe qka për fejnë tonë dhe fas diju në shumë me të kalzu. Tha për shko mere një Kur'an, blije një Kur'an, dhe blije librat, sunetit, fjallëve të Muhammedit a.s. që aty kime mësuf dinin e Zotit. Punën e parë që e bona, tha, ishte zbrita në qytet, e bleta një Kur'an, një librat e Zotit, bleta dhe disa librat hadithëve të pejgamberit a.s. Dhe pas dy muje Allahu ma qeli zemrë dhe mendja dhe thash ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Pas asaj e nita obligim këtë dritë Zotit me shpëndat tjetë dhe derim tani i kom shëtit 112 shtete muslimani Rumuniz lazan. Ndurët e mija kanë pranu, thot, nimi vetë islamin. Pre një burit, me një katont, i cili nuk di këtë din, po sile si musliman, i cili i tha që unë jam musliman, nuk jam budal, fejam ka thonë ty me të bo konak, me sjellin e ti, e kishtë e bo musliman këtë njëri. E tha tash në vendin ku jetoj këtu në Rumuni, në rrethin tim jam i diku 80,000 musliman. Do të dëshirë me qeni qendër islam. A shë vloja, një sjellje jote, si mundet me qelë një zemër? E me bo uzu, me uzu një njeri i cilin durët e cilit Allah e bo sebep me uzu njëmi tjerë. Qushemina me sjellje tonë, vlazën? A je musliman me printë të tu, a je musliman me vlatë të tu, a je musliman me familjarë të tu, a je musliman me shokë të tu që shduhet? A po veç e ki, laf, islamin, a je kemi veç laf, muhabet. Andaj, duje Zotin, dhe bone jetën që shdënë Zotin.